الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر ممن بغى وتجبر الله أعلى وأكبر الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر ممن بغى وتجبر وبات بالله يكفر وراح بالكفر يجهر مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر وبات بالله الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر أنس فاطمة زيتوني سبقنا فرد من ديت ألوشمة ونعم قاتي أبا أنا ونعم بابي ميام قاتي E di që dita e pazarit është e lodhshme shumë, veçanërisht kur dita jote e vetme e pushimit. E lodhshme shumë, veçanërisht për portofolin tim të shkret. Pse u vënove kaj shumë? Përgatita listën e ushqimeve, që të mos harrojmë gjë, por se me sa duket shumicën e kam harruar. Çan tër këtë qese me ty moj? Këto janë disa kore buke të thatat. Dhe ti ke për t'i edhur në plera, sigur se bën çdo ditë këtë gjë, apo ja? Gjithë këto ushqime hidhen në plera kur ka njerëz që vdesin në rije. Ky është shpërdrimi i madh. Çfarë kam harru? Ç'është gjithë kjo listë që po të mundon kaj shumë? Kam harru shumë gjëra te lista. Ti tashi po bën listën e ushqimeve të shtëpisë tonë prej 4 personash, apo po bën listën e gjithë lagjes? Je di në dritan që më kam shumë qef me ble. E morë me men që shumë në këto gjona që ti ke vonë listë aty nuk në hymë punë, nuk në duen fare. Ajo që s'më duhet sot, më duhet nesër. Më mirë është që ti lejmë ca gjera dhe ti blejmë kur të në duhen. Kjo është më mirë sa ti blejmë e pasaj ti mbajmë aty e ti hedhim. Ma dje prodhimet dita ditës po bëhen më të mira dhe më cilësore. Mos u bëj kërnas, na lërë të blejmë. Pse mos të blejmë vetëm atë shka na duhet tani? Nëse kjo nuk është shpërdërim, atëherë çfa mund të jetë vallë? Nëse nuk është kjo shpenzimi tepërt, çka mund të jetë vallë? Alhamdulillah. Falëndrimi takon Allahut, i cili na furnizoi neve prej mirësive të Tij. Alhamdulillah. Enes, haje kët. Nuk do më unë mas, jam gap. Merret jo, Fatime. Jo, jo, nuk e dua mami, se pa më zem barku, a i su më kam kërën unë sot. Bol më jemine, mos do në valë ti mbysësh fëmit? A nuk e ke dëgjuar të në profet të alej salatu selam? Nuk mbush njeri u vënd më të kej sa barkun e ti. I mjaftoj në birit të ademit disa kafshata, e nëse nuk mundet, atë here le të jetë një treta për ushqim, dhe një treta për lëngje, dhe një treta për frymarrje. Dhe thot Allahu Azza wa Jall, hani dhe pini dhe mos shpërdoroni, vërtet ai nuk i don shpërdoruesit. Ti po thu që ti hedhim gjithë këto ushqime që kena ble? Kush të detyroi ti blej gjithë këto ushqime? A nuk të mjafton se argument se Allahu nuk i don shpërdoruesit dhe se shpërdorimi bëhet shkak që të mos e fitosh dashurinë e Allahut? Mendon se kam shpërdoruar me gjithë këto ushqim që kam kërkuar? Bile ke shpërdoruar 2 herë. Një herë që kërkove gjithë këtë ushqimi i cili mjafton për një kazerë mushtarake plot me ushtar. Dhe herën e dytë është se gjithë këtë ushqim e hedh në plera. Mendon se e kam qenë ushqimin kot? Po të them atë që bëre tani dhe atë që bën gjithmonë. Thot Allahu Azza wa Jall, dhe mos bën shpenzime të tepërta. Me të vërtetë ata që bën shpenzime të tepërta janë vëllezër të shejtanëve. Zoti na fal të gjithëve. Shpërdoruesit janë vëllezër të shejtanëve. Vëllezër të shejtanëve, sepse ata përngjasojnë me ta. Ata janë një lloj sitanë shpërdorim.
dhe prandaj quhen vëllezër të shejtanëve sepse janë një lloj si ta, shpërdorojnë shumë. Zoti na rujt. Pse i ka përngjasu Allahu shpërdoruesit me shejtanët? Sepse ata shpërdorojnë sigurisht shejtanët ose sepse ditën e gjykimit do të jenë bashkë. Kupton? A do hyjnë shpërdoruesit në zjarr? Ata janë bërë vetë shkak me punët e tyre që ta fitojnë dënimin e Allahut dhe të jenë të shfaqur ndaj dënimit të Allahut, duke mohuar mirësitë e tij dhe duke shpërdoruar të gjithë ato furnizim, të gjithë ato pasuri që Allahu Azza wa Jalla ka dhuruar. Më falo Allah, mos na ringjall me shejtanët ditën e gjykimit. Allahu Azza wa Jalla ka urdhëruar neve që të jemi mesatar në shpenzimet tona dhe mos të teprojmë në për shpenzimet tona. Por sa, a nuk thot Allahu në Kur'an, mos të bëj dorën tënde të lidhur për qafe? Ka për qëllim për kopracinë të pruar? Apo e kam gabim për këtë që po them? Përse ke lexuar vetëm gjysmën e ajetit? Plotësoje. A nuk thot Allahu Azza wa Jalla në të njëjtin ajet dhe mos u bëj shumë dorëlëshuar e të mbetesh duarthat e i qërtuar? Ke të drejtë. Dorëlëshuari është ai që shpenzon shumë dhe shpërdoron, dhe kjo është e kundërta e kërnacit. Çdo të thotë i qërtuar duarthat. I qërtuari është ai që qërtohet për shpërdorim të pasurisë. Dhe duarthati është ai që nuk ka lekë të haj bukë. Allahu i lartë madhëruar na ka urdhëruar neve që të jemi mesatar në shpenzimet tona. Dhe bile, këtë e ka bërë shenjë dalluese të besimtarve. Dhe gjithashtu, Zoti ka qërtuar atë njerëz që janë kërnaç. Thot Allahu i lartë madhëruar, edhe ata që kur shpenzojnë nuk e teprojnë, as nuk janë dështënguar përse mbajnë mesatarin dhe janë të matur. Do është rënguar këtu ka për qëllim kërnasin. Ky ajet tregon cilësi për cilësive të besimtarit, që është mesatarja në shpenzim, duke mos shpërdëruar, as duke mos qenë dorëlëshuar për ata të cilët po shpenzon. Pa i cili shpenzon shumë për të dhënë sadaka dhe lëmos për të varfrit, a konsiderohet prej shpërdëruesve? Shpërdërimi quhet kur e tepron me gjëra jo për hir të Zotit. Ai i cili nuk shpenzon për hir të Allahut është kërnac i dështënguari. Çdo shpenzim i tepruar jo për hir të Allahut është haram, e ndaluar. Kur shpenzon shumë për hir të Zotit nuk quhet shpërdorues, bile merr sevape shumë. Pra, në të gjithë jetën e kemi kaluar në shpërdorim, kemi shpërdoruar në ushqime, pije dhe veshje, e kemi hedhë lekun këtu aty kot më kot, pa u mendu fare. Dhe do të llogoritemi për gjithçka. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, do të vazhdoj të qëndroj biri Ademit në ditën e gjykimit derisa të pyetet ku e ka kaluar jetën e tij dhe me dijen e tij çka ka bërë dhe pasurinë ku e ka fituar dhe ku e ka shpenzuar dhe trupin e tij në çka e ka lodhur. Sa ka thënë tjetër babin? Gjithashtu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, hani dhe pini, dhe jepni sadaka dhe vishuni, përderisa nuk e teproni dhe e bëni për syfaqsi. Syfaqësia është ndjenjë për të dukur dhe ajo vjen si rezultat i mendjemadhësisë. A e kuptoni? E sa gjykimi ka shpërdorimi? Shpenzimi ndahet në tre llojesh. Lloji i parë është ta shpenzosh pasurinë tënde në haram, dhe kjo sigurisht që është e ndaluar. Ndërsa lloji i dytë është ta shpenzosh pasurinë tënde në ato gjëra që e kënaqin Allahun Azza wa Jalla. Ndërsa lloji i tretë i shpenzimeve ka të bëjë me ato gjëra që janë të lejuara në jetën e përditshme, sikurse për shembull shpenzimi për familjen dhe të ushqyerit. Ose për të kaluar ndonjë problem, dhe ky nuk është shpërdorim. Shikoni, shpërdorimi është disa llojesh. Sigurisht, për shembull, shpenzimi i tepërt në gjëra të padobishme për të cilat nuk ke nevojë, apo lënia e ushqimit të ri derisa të prishet e më pas ta hedhësh në plera. Dhe gjithashtu për shpërdorimit është që të hash si derat e të ngopesh derisa të përcasi barku jot. E dëgjova, mami. Vetëm derat hajnë buka e shumë sa të dhe mbi barku. Dëgjova, fëmija, dhe jam penduar për çka kam bërë. Zoti më falë për shpenzimet e te për ta që kam bërë. Ta një tutje do të jem mesatare. E mine, më dëgjo pak. Po, dritan. Nuk bën që ne të shpenzojmë më shumë se që kemi nevojë.
Apo doni që të bëhemi vëllezër të shejtanëve dhe të mos e fitojmë dashurinë e Allahut? Këtë drejtë, këtë drejtë, dritan. Tani e tutje, s'ka shpërdërim, do jemi mesatarë. Në shpenzimet e familjes son. Allahu të bekoft, më nëna e nisit. Allahu akwa wa akdar, mimman adawa takabbar, mimman ba...